fantazin tënde. People know I got the boogaloo. 400.000 shqiptarë jetojnë nga të ardhurat e biznesit familjar, por biznesi i vogël jeton ditën e vet më të keqe, i mbytur nga taksat, gjobat e padrejta dhe rënia e fuqisë blerëse. Taksës biznesit vogël, qeveria i shtoi edhe taksën e sheshtë 10% e TVSH 20%. Ne do ta heqim taksën e biznesit vogël dhe do të përgjysmojmë tatimin e fitimit për biznesin e vogël. Me ne, çdo familje që jeton përmes biznesit vogël do të rilindë. Linda dhe Edi Rama po ndërtojnë një shtëpi si qindra mijëra familje të tjera shqiptare në gjithë këto vite. Edi Rama ka deklaruar 3.5 milion lekë të reja kursime, 2.5 milion lekë të reja kredi, një rrogë mesatare vjetore prej 1.6 milion lekësh të reja gjatë 13 viteve të fundit, si dhe 9.3 milion lekë të reja të ardhura nga Kurbani, një ndër librat më të shitur në histori. Sali Berisha ka dështuar me ekonominë, me korrupsionin, me papunësinë. Dhe tani, ai kujton se do të shpëtojë nga ndëshkimi popullor për rrënimin e Shqipërisë, duke sajuar spote me shpifje për Edi Ramën dhe familjen e tij. Por shqiptarët janë të ngopur me baltën e Saliut. Kryeministri në ikje nuk ka as program, as arritje dhe as alternativë, vetëm shpifje. Më 23 qershor, shqiptarët do të votojnë për rilindje dhe jo për rrënimin. Jam me fat, dukem bukur, pa asnjë përpjekje. Rrobat më rrinë fiks. Ha nga pak, megjithëse varet se si e sheh. Mjaft tani, boll me nepset. Tani kam Activian e re Light me Bifidus Acti Regularis. 0% yndyrë, 100% kënaqësi. Nuk më besohet sa e shijshme është dhe ka më pak se 100 kalori, sepse kur ndihesh mirë brenda, duket. Activia e re Light, provoje vetë. Muaj uljeve të papara tek Brunes. Përfitoni nga ofertat tona me ulje drastike deri në 30% për të gjitha produktet. Për shtëpinë tuaj, për ambientet e punës dhe ato të ndenjes. Dhe për një argëtim pa fund, me cilësinë maksimale dhe markat më të mira botërore. Ju presim pranë ekspozitave tona në Tiranë, Durrës, Vlorë, Sarandë dhe Lezhë. Tuar bukur, Brunes. Da da da. Da da da. Da da da. Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Da da da. Ich lieb dich nicht. Vitet 80 ishin të bukura, por vetëm për muzikën. Përfitoni nga ofertat verore të Citroen, deri në 15% zbritje në të gjithë gamën. Vishu me Società, që të ndjehesh e re dhe e bukur për çdo ditë dhe çdo ambient. Na vizitoni në dyqanet tona në ETC Galeri si dhe City Park. Intermedica, Tiranë, Prishtinë, Athinë, me një rrjet laboratorësh bashkëpunëtore në të gjitha qytetet e Shqipërisë. Diagnostikim do të thotë një jetë e shëndetshme. Intermedica, analizojmë dhe përgjigjemi për jetën tuaj. Arditi. Më njeh që në kohët e lashta. Qesh me budalliqet e mia. Shijojeni këngën, është vetëm për ju. O Berisha me kurorë, bën fushatë me shpatë në dorë, ke marrë Elvanën dhe Vedatin, doktor Florin dhe Mamaqin. Vitet ikin, vitet shkojnë. Se kthej nuk vjen mor xhan Hajde, hajde, mor aman Do vish apo jo? Zonja dhe zotërinj nis apartamenti 2X, një duartrokitje të fortë për publikun në sallë dhe për aktorët tanë dhe për të ftuarit. Ishte Katri rrafishat gol lale. Ha? A bë.